Tregtimi i thikave apo sendeve të tjera të rrezikshme jashtë çdo kontrolli po shkakton ngjarje të rënda siç është rasti i vrasjes së nxënësit 15 vjeçar Fatjon Bici në Gramsh më 16 maj. Ai u qellua me një thikë të cilën të rinjtë e kishin bler në internet për vetëm 1000 lekë. Një ditë pas denoncimit të këtij fenomeni në Report Televizion, ku verifikimi ynë tregoi se dyqani online, por edhe pika shitje fizike në rrugë tregtojnë pa kontroll thika dhe doreza grushti, avokatët konfirmojnë se ky aktivitet ndalohet nga ligji. Nuk duhet të shitje, nuk duhet të zhdoganohen, sepse këto janë produkte importit, kryesisht vijnë nga le të themi Kina apo edhe nga vende të tjera, por gjithashtu duhet të ketë një vëzhgim nga struktura disbatuese edhe për sa i përket rrjeteve sociale. Duke filluar me shitjen e këtyre produkteve, të cilat janë pa kontroll, ne mund të kemi nesër edhe armë të tjera, armë zjarre, të cilat mund të tregtohen nëpërmjet TikTokut apo produkte të lëndëve narkotike. Neni 279 i kodit penal parashikon se prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja armëve të ftohta si shpatat, bajonetat, thika dhe mjetet e tjera të përgatitura të destinuara posaçërisht për sulm kundër personave ose për vetmbrojtje pa leje në organeve kompetente dënohen me gjob ose me burgim deri në 3 vjet. Në emisionin Sot Live në Shqipëri në Report Televizion, avokati Alban Duraj theksoi se përgjegjësia është e disa institucioneve së bashku. Dhe në momentin kur konstatohen që ka armë të tilla, të ftohta, apo edhe produkte të tjera të cilat janë të ndaluara nga ligjet e Republikës së Shqipërisë, duhet të njoftohen me njëherë autoritetet policore të cilat nisin apo le të themi i drejtohen me kallëzim penal prokurisë përkatëse ku zhdoganohen këto produkte. Vëzhgimi i Report Televizion me 22 maj konstatoi se dyqanet fizike apo ato online nuk aplikojnë asnjë kontroll për moshën apo për qëllimin e përdorimit të objekteve të rrezikshme që përdoren në kryerjen e veprave penale.